останатите институции. Пасне перилуе гати 3 мујорете дјендјес јаш законшме пршкакте кризис ме коронавирусин. Президенти Македона Стево Пендаровски бери то дитур сот се нук до тшпалне дјендјете рете јаш законшме. Me djetë se qeveria nuk i kërkoj ati të marrë një vendim lidhur me këtë, Zoti Pendarovski tha se ligjet ja mundësojnë dhe vendosë për këtë qështje edhe pa kërkesën e qeverisë. Ai nuk shikon një arsye për zgjatjen e gjendjes së jashtëzakonshme sepse qeveria ka ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme për t'u ballafaquar me koronavirusin sipas tij. Tuka sa kam të naglasam dhe ka sporedbit e koj se prallat. Dua të theksoj se krahasimet që bëhen me gjendjet e jashtëzakonshme të mëparshme dhe numrin e të infektuarve dhe të vdekurve atëherë dhe tash janë të pa baza, tha Zoti Pendarovski. Në këto rrethana i hapet rruga caktimit të datës për zgjedhjet e parakohshme parlamentare, një dëshirë kjo e shprehur qartazi edhe nga Lidhja Socialdemokrate dhe sipas analistëve, data e zgjedhjeve duhet të shpallet 22 ditë pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme. Kjo mas përfundon këtë të shtunë dhe sipas të gjitha gjasave, data e zgjedhjeve do të jetë 5 korriku, nëse eventualisht drejtuesit e pushtetit dhe të opozitës nuk merren vesh ndryshe. Opozita e drejtuar nga VMRO-DPMNE-ja e kundërshton organizimin e shpejtë të zgjedhjeve në këto kushte kur numri i të infektuarve dhe i viktimave është më shqetësues se në fillim të pandemisë. Ndërkaq kryeministri i qeverisë teknike Oliver Spasovski i ka thënë medias Maqedonase se për qeverinë data e zgjedhjeve është një çështje e përfunduar. Është e papërgjegjshme që ta lëmë shtetin pa parlament dhe me një qeveri kalimtare si dhe me një opozitë të prirur drejt shkatërrimit dhe arritjes së pikëve politike në llogari të krizës, thekson zoti Spasovski. Nga ana tjetër, Bashkimi Demokratik për Integrim ka hapur fushatën me kërkesë për një kryeministër shqiptar të Maqedonisë së Veriut, një qasje kjo e konsideruar nga analistët si e parealizueshme dhe një flirt i Partisë Shqiptare me votuesit në prag të zgjedhjeve. Këtëherë qytetarët kanë ngarë treshe dhe tre mundësi. Dy kandidatët Maqedonas nga Partitë Maqedonase, të cilët janë të sprovuar në të kaluarën, ose për herë të parë në histori të votojnë një kandidat shqiptar për kryeministër. Për kryeministrin e parë të këtij vendi, një kryeministër që nuk përfaqëson vetëm një parti maqedonase, por një kryeministër i cili do të përfaqëson të gjithë qytetarët shqiptarë dhe gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, pavarësisht etnisë së tyre. Zoti Pendarovski ndërkohë u bëri thirrje dy drejtuesve politik Maqedonas Zoran Zaevit dhe Hristian Mickovskit që të ulen qysh sot dhe të gjejnë zgjidhje për kapërcimin e interesave personale, siç tha, për hir të interesit të shtetit dhe të qytetarëve. Presidenti Maqedonas u shpreh i bindur se vëzhguesit e OSBE-s dhe Odirit do të jenë këtu për ta ndjekur procesin, ndërsa nënvizoi kërkesën për zgjedhje të drejta demokratike dhe të sigurta. Për zërin e Amerikës nga Shkupi Isak Ramadani.